Miqtë Publialb, përshëndetje. Jemi me horoskopin ditor në Publialb. Data 27 tetor 2022. Na ndiqni. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian paolofox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi. Një luftë kushtetesh me një figurë zyrtare nuk do të përfundojë mirë për ju. Në vend që të kundërshtoni planetet të tjerëve të cilat nuk ju pëlqejnë, vazhdoni me programin tuaj. Nëse jeni duke punuar për dikë që është më pak i aftë apo i talentuar se ju, atëherë nisni bizneset tuaj veç. Demi. Luhatjet financiare kanë qenë tepër të mëdha për t'u penguar. Jeni lodhur duke shtyrë pushimet e ndërruara vetëm për shkak të mungesës së buxhetit. Investoni në lumturinë tuaj, dhe pse kjo mund të nënkuptojë një marrje borxhi, mund t'ju duhet të ndryshoni edhe punën tuaj. Binjakët. Dikush do t'ju japi një këshill të ashpër dhe do të trondisë themelet tuaja. Keni qenë gjithmonë krenar për punën tuaj dhe dikush që tallet do të kuptojë se do ta merrni shumë personale marrëdhënien me të. Merrni frymëthellë dhe qetësoni përpara se të reagoni përpara këtyre komenteve mizore të cilat do të jenë këtu për t'ju mërzitur ju. Gaforrja. Ndryshime të mëdha po ndodhin për apartamentin tuaj. Dikush do të largohet nga shtëpia juaj për të jetuar vetëm. Ndryshime të tilla mund të jenë dhe stresuese. Së pari duhet jeni mirë me veten tuaj. Merroni me aktivitete që mund t'ju sjellin paqen tuaj shpirtërore. Luani. Ju jeni tërhequr nga dikush që është unik dhe dramatik. Nga krau tjetër ju jeni person besnik dhe i dashur, por lidhja me një njerëz të tillë mund të mos ketë shumë vlerë për të. Kërkoni për dikë që mund të ndërtojë një jetë të rehatshme për ty. Virgjëresha. Humbja e një pune nuk është fundi botës për ju, pavarësisht se tregu është tepër i egër, do ta gjeni një pozicionim tjetër tepër të mirë. E faktën kështu është shprehur astrologu italian paolofox. Jeni tepër inteligjent si shenjë zodiakale, i gjithanshëm dhe i zgjellshëm. Duke dëgjuar veten tuaj duke dhënë aplikime, do të merrni panajire pune të cilat do të jenë të pafundme. Pa umbrukut do të vijë me tjetër shenjë zodiakale që është peshorja. Ju dëshironi lirin tuaj, ama një njeri i dashur ka nevojë për suportin tek ju. Këmbgulja juaj do ta bëjë gjërat që të jenë si tuajat dhe tek ai person dhe do të krijojë një ngërç ndoshta midis jush. E rëndësishme është ndoshta duhet të dilni pak më shumë dhe të mbani premtimet e njëri tjetrit. Akrepi. Siguroni të punoni në kushte të larta të sigurisë nëse puna juaj ka të bëjë me lidhjet me mjetet e mbrehta. E vetme gjë që mund të jetë fundi dhe ju dëshironi është përfundoni në urgjencë aktualisht. Nëse nuk të shqetësojeni për veten tuaj, atëherë duhet mendoni se askush tjetër nuk mund ta bëjë këtë gjë për ju. Rezistojeni dëshirës për t'u përgjigjur një komenti dashakesh. Shigjetari. Pikpamjet ekstreme rreth pesë politikës dhe çështjeve sociale ju bëjnë të jeni të pakënaqur. Duke u fokusuar në një fushë të ngushtë, neglizhoni të tjerat që kërkojnë vëmendje. Puna dhe marrëdhëniet tuaja do të jenë tepër në krizë. Bëni disa hapa prapa nga punët me të cilat ju merreni, si për shembull, mbrojtja shtëpiake dhe të ngjashme me këtë. BRICJAPI. Një zhgënjim karriere ju bën të pasigurt për të ardhmen tuaj. E zakonisht i keni idetë qarta në atë që ju dëshironi dhe ku dëshironi të shkoni. Në vend që të mendosh për të bërë një plan të ri, theje vëmendjen nga brenda. Çfarë lloj pune do të dëshironi ju të bëni? A keni dashur gjithmonë ta bëni biznesin tuaj? Atëherë doja. Ujori. Bajni syt tek rezultatet. Nëse nuk po bëni shumë për parim drejt një qëllimi, vazhdoni. Gjërat e mira vinë dalë nga dalë. Mos u habisni kur një derë do të jetë mbyllur dhe befas do të hapet. Falenderoni ëngjëllin tuaj mbrojtës në lidhje me shumë situata. Peshqit. Njërimi një impulsi të fuqishëm është gabimi madh. Ju jeni të bekuar nga një intuitë fort. Subkonsciencia juaj gjithmonë ju drejton me gjërat më fat. Duke krijuar miqësi me një njerëz që sapo keni njohur, do t'i jepni vetes shansin për një varg mundimesh.